Mediat amerikane vijojnë të shkruajnë për aferën McGonigal dhe për plasjet e qeverisë me amerikanët. Sipas Washington Examiner, administrata e presidentit Joe Biden është gati të shkëpus lidhjet me Ramën. Sipas artikullit SBA po eton Ramën, por edhe Erion Veliaj në këtë drejtim. Nga burimet të qeverisë amerikane kam kuptuar se komuniteti inteligjencës, i cili ka vite që ka njohur lidhjet e pakëndshme të narkotrafikut të qeverisë Rama, posedon dosje të transha sekrete që tregojnë këtë histori të pakëndshme. Përshpërimat nga Departamenti i Drejtësisë thonë se po hetohen lidhjet me Shqipërinë deri në nivelet më të larta, por ky hetim nuk synon vetëm Ramën. Departamenti i Drejtësisë thuhet se po shqyrton edhe socialistët kryesor. Përfshirë Erion Veliajn, kryebashkiak i kryeqytetit të vendit dhe një aleat i ngushtë i Ramës theksohet në artikull. Sipas këtij të fundit, lidhjet me reputacion të Veliajt me krimin e organizuar ndërkombëtar, lidhjet me trafikun e drogës dhe pastrimin e parave janë raportuar, kështu që nuk është e habitshme që ai po vihet nën vëzhgimin e Washingtonit. Në një mënyrë tipike ballkanike, disa politikanë shqiptar pretendojnë se Veliaj, duke nuhatur gjakun në ujë dhe duke e parë veten si pasardhës të kryeministrit, po ndihmon fushatën e shtypit kundër Ramës. Pavarësisht kësaj, skandali McGonigal ka ndryshuar lojën në Shqipëri. Për një dekadë Edi Rama ka shpëtuar duke e kthyer vendin e tij aleatë NATO-s dhe SBA në një narkoshtet në Europë, duket se administrata e Biden më në fund është mbushur nga kjo marrëveshje e neveritshme. Do të dimë më shumë pas zgjedhjeve në Shqipëri pas dy javësh, shkruan gazetari John Schindler. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.